Presidenti i klubit të futbolit Krutan, Kastrioti, lë që elite burgimit një muaj pas ju arrestua për dhunën e ushtruar ndaj gazetari sportiv Eduard Ilnica. Këtë të njëjtë, gjykata e apelit e kryesuar nga gjyqtarja Marie Qiriazi pranoi kërkesën e voglit për zëvendësim mas sigurie duke caktuar për të detyrim paraqitje nga arrest me burg që kishte vendosur shkalla e parë. Vet vogli prej fillimit e mohoi se kishte dhunuar gazetarin Ilnica, ndërsa ai është në hetim nga prokuroria për plagosje dhe goditje për shkak të detyrës. Vogli u prangos më 10 maj nga policia e shtetit për shkak të dhunës ndaj Ilnicës, ndërsa sipas hetimeve paraprake, Eduard Ilnica u dhunua për shkak të detyrës, deklaroi policia. Shkak për konfliktin rezultoi një shkrim i Ilnicës për problemet e shkaktuara në fushën e gjelbërt në një ndeshje midis ekipeve të Korabit dhe Kastriotit, në të cilat u shkaktua dhunim lojtarësh, tifozësh dhe futja në fushë e personave të pa autorizuar. Ndërkohë, prokuroria nuk e ndryshoi qëndrimin e saj mbi akuza që kanë ngritur ndaj voglit, duke kërkuar sërish që të mbetet në fuqi arresti me burg. Pas dhunës, gazetari Ilnica qëndroi mbi një javë në spitalin e traumës, ku u mjekua pas dëmtimeve dhe frakturave të marra nga dhuna ushtruar ndaj tij.